Qëre, tash ti kë pas ka problem me luks edhe me këti, s'tjep ngarkesë edhe knej, edhe buka s'thot. Edhe që ti në depresion, do të kanë orë beso pi spitalit, me, që i kanë trajtu me borna me kile, psiqike. Nuk ka nevoj, që kjo është shumë shpejt, problemi jotë ka mu zgjedh me njerë, shpejt ha, ngot është, veç merr fry mirë, shlirov, shlirov, qa është? Bravo. A të therë që kjo unë erë? A pëshe. Tash e trajtoj qëto, une, me një vakum, qysh i trajtoj pacientat, shumë shpejt, ki pak dhimt, ki pak dhimt, sekonda, sekond. Amo shumë me një sekond ki mu shëru, shpejt, a? Bravo. Shumë bravo. Perfekt. Edhe një. Tash e këqyrum, a është apet, a është orë të veni, shliravo. Merr frymë mirë, që ashtu, ndëgju vetë, apo ndëgjon, që shka është poshtë, pikë të ujtë, që nga të kita është. Shumë, shumë, shumë është e thjesht, po e shpejt, po perfekte është. Bravo. Veç edhe që të më duru. Bravo. Pak, më së tot, pak ma shumë dhimt, ma shumë ki, ma shumë, ma shumë u kry. Bravo. Bravo. I fort. Edhe ti, ti do të më ardhe një seancë ose dy. Se na nuk i mundojna shumë, për, për dy ditë, tri ja bim në vend krejt. Tash merr fry mirë. Ki me hongë bukë që ki mu çudit, sot ki mu mëtu ma shumë. Menjëherë. Ki me më thirrë me më kallzu vetën. Janë pacientat e knaqt shumë, se unë trajtoj shumë e shumë shtatzanit i kam të parat, po edhe kësi raste kena plot, që shit raste kena. Zorrë t'trash, lokth, depresion, urinë sulmojnë, ju vnojnë të ato raste që se kanë ditë, ju kanë vënu femna fsita, po ju, kush o konë të onë ka pështu pi operimeve, të femnat, edhe të moshkujt. Beso që edhe me bro vin plot, kanë pështu pi operimeve. Shliro, merr fry mirë të. Veç merr fry mirë. Bravo. Qëre, ku afru ngat. Shumë kisha pos qef ti mu konë edhe një seancë për me. Dhe ki mu bo perfekt. Vetë ki mu mëtu sot. Qështë të pëtka. Mos u zgat edhe mos qoron që të ditë hiq. Kjo ke një seancë me një pacient që pat problem me lukth. Do me thonë, une i trajtoj, e këqyri një ere me dorë, sha ka problem, e ko që lukthi kanë problem me lukth, ju shkon, ju i kthiza nalt, i hin nër bri, ju jep ngarkesë në lukth, në zemër, shka mos ju jep. Edhe unë e trajtoj shumë shpejt edhe shumë perfekte. Do me thonë, kë, edhe një seancë ose dy, ko më konë krejt në rregull. I bëj tri seanca te tash që është mirë. Edhe ky vetë ko mu çudit, mas dy ditë e tri, qysh ko mu konë.